qytetare shqiptare me një pasaportë europiane. Sa herë zbresim prej 35 vjetësh në një aeroport në Itali, në Gjermani, në Greqi, kudo tjetër në BE, na tregojnë me gisht një korridor më vete, ku duhet të shkojmë dhe të futemi në radhë, si në kohërat e vjetra. Ndërkohë që europianët që zbresin bashkë me ne nga avioni apo nga trageti, kalojnë me shpejtësi në një korridor tjetër, pa radhë dhe dalin matanë, sa hap e mbyll sytë nuk duken më. Ne vërtet s'kemi viza për të lëvizur në Europë, por ama s'kemi as të drejtë për të ndaluar në një vend të Bashkimit Evropian. Prandaj, kur arrijmë kufijtë e BE-së, aty në radhë, na merr në pyetje gjithmonë një polic që e kthen pasaportën mbarë e mbrapsht dhe pastaj pyet ku po shkon, sa lek ke me vete, me kë je, kush t'ka ftuar, ke ndonjë rezervim hoteli, ku do rrish, sa do rrish, dhe pastaj të thot atë fjalinë e tmerrshme kur do ikësh. Kjo është një histori që mund të vazhdojë shumë gjatë akoma, nëse ne së bashku nuk e mbyllim përfundimisht.